Mirëmbrëma, mirë se vini në këtë edicion Qendrore Lajmet të nderuar teleshikues. Sonte ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Takime të drejtuesve të partive me elektoratin e aderime, jo zyrtarisht fushata për zgjedhjet e parakohshme ka nisë. Brenda 2 vjetësh Kosova po mban 4 herë zgjedhje, shpenzimet janë milionçe. KQZ gati të organizojë të radhës. Kamionit të kompanisë pastrimi i prishen frena dhe shkakton aksident trafiku në Prishtinë, fatmirësisht pa të vdekur. 700 mësimdhënës duhet ta kenë edhe shkallën master nëse duan të mbesin në punë. Ministria me program të veçantë. Nisim tani më gjerësisht. Në Prishtinë, në orët e pasditës, ka ndodhur një aksident trafiku, fatmirësisht pa viktima. Një kamion i kompanisë pastrimi ka dalë jashtë kontrollit të frenave duke lëvizur me shpejtësi nga një rrugë dytësore në atë kryesore në qendër të kryeqytetit. Si pasojë, 3 persona janë lënduar e në kompani deklarojnë se kontrollimet teknike të automjeteve i kryejnë me rregull. Një kamion i kompanisë pastrimi ka shkaktuar aksident trafiku. Në orarin e punës, vozitësi të kamionit në lagjen e muhaxherëve në Prishtinë, automjeti doli jashtë kontrollit dhe për një çast humbi mundësinë e frenimit duke aksidentuar disa automjete. Me këtë rast janë lënduar 3 persona, njëri punonës i kompanisë pastrimi dhe 2 qytetarë të tjerë. Mjekët në qendrën emergjente thanë se gjendja të lënduarve është stabile. Pacientat janë LG 83 e gjinisë femërore me lëndimin e kokë, jo lëndime serioze, SK punëtori i pastrimit 79 edhe NS 90. Të gjithë këta kanë pas lëndime të lehta trupore, nuk jashtë rrezikut për jetën. Zyrtarë të kompanisë pastrimi thonë se makineritë e tyre për bartjen e mbeturinave në afatet të caktuara kohore i nënshtrohen kontrollit teknik. Ata thonë se automekanikët e kompanisë janë të përkushtuar që automjetet të jenë në gjendje të rregullt për trafik. Ai kamion që ka bërë aksident sot është largu në orën 7 prej këtuhet, kurse aksidenti ka ndodhur në orën 1. Pra kur të merr me këshyr, kamioni ka qenë gjendje të rregullt për një periudhë shumë gjatë kohore. Po mas një kohë i ka ndodhur një prishje në një diçka, kështu që s'ka ndodhur më e keqja, po do të presim tash ekspertizën e policisë dhe ekspertizën e institucioneve tjera që i vlerësojnë dëmet. Në vendin e ngjarjes së aksidentit ka dalë policia e cila ka konstatuar gjendjen faktike të aksidentit, ku ishin të përfshira disa vetura dhe kamioni i kompanisë pastrimi, si dhe janë duke u kryer hetimet e nevojshme. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Filip Kosnet, ka deklaruar se për herë të parë ka filluar të zbatohet marrëveshja për ekstradim ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kosnet nëpërmjet një postimi në Twitter tha se sot është ekstraduar një person i arratisur nga Kosova për gjykim në SBA. Sipas tij, në qershor SBA dhe Kosova përfunduan marrëveshjen për ekstradim. Kosnet shkruan se kur e bëjnë sundimin e ligjit një prioritet përbashkët, kriminalët përballen me drejtësinë dhe të dy shtetet janë të sigurta. Ministri i Drejtësisë në detyra Belar Tahiri përmes një deklarate për media njoftoi për kompletimin dhe dërgimin e dosjes për kërkim ndërkombëtar të Milan Radojčićit, i dyshuar për vrasjen e politikanit kosovar Oliver Ivanović. Tahiri deklaroi se pavarësisht pengesave në hetime që janë shkaktuar nga pushteti në Serbi si institucione përgjithëse që sigurojnë rendin dhe ligjin, janë të pakompromis në ndjekjen e të dyshuarve që të njëjtit të sillen para drejtësisë. Flasim tani për zhvillimet e fundit në vend, ku gjatë tërë ditës ka pasur lëvizje të ndryshme të drejtuesve të subjekteve politike. Pas pak, Partia Demokratike e Kosovës pritet të mbajë konferencë për media për të mësuar më shumë detaje. Flasim me gazetarin ton Besjan Beha. Besjan, konferenca është parashikuar për në orën 19:45. A keni informacione se cila është tema e kësaj paraqitjeje?
Po, Alkita, ashtu si që thatë edhe ju, për në orën 19:45 minuta është paralajmëruar një konferencë për media e PDK-s. Aktualisht në një nga restorantet e Prishtinës po mbledhen zyrtarët më të lartë të kësaj partie, pra është mbledhur Këshilli Drejtues i PDK-s, të cilët pritet të flasin në lidhje me zhvillimet e fundit politike në vend. Ne kemi mësuar që njëra nga pikrat kryesore të diskutimit do të jetë nominimi i një emri për kandidat për kryeministër, i cili të paktën siç është bërë ditur deri më tash pritet të jetë kryetari aktual i PDK-s, Kadri Veseli. Nëse konferenca fillon në orën që është paralajmëruar, atëherë ne do të lidhemi sërish dhe do të kuptojmë më shumë detaje nga kjo mbledhje e Këshillit Drejtues të PDK-s. Po Besjan, falenderoj, atëherë janë edhe 10 minuta kohë, nëse gjithçka realizohet me kohë, siç edhe është paralajmëruar, atëherë do të jemi sërish në komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit për këtë paraqitjen e parë. Vazhdojmë me të tjera informacione. Ministri në detyrë Kujtim Gashi shkarkoi komisionin për zgjedhës për drejtorin e muzeut, për cilin u tha se nuk ka garantuar proces transparent dhe anuloi tërë procesin e deritashëm të përzgjedhjes. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli, nga partia e cilit është ministri Gashi, deklaroi se në vazhdimsi ka theksuar se nuk do të lejojë korrupsion dhe nepotizëm nën udhëheqjen e tij. Ministri në detyrë Kujtim Gashi ka shkarkuar sot komisionin për zgjedhës për drejtorin e Muzeut të Kosovës, i cili nuk ka garantuar proces transparent të përzgjedhjes. Lidhur me këtë ngjarje, kryetari i PDK-s Kadri Veseli ka thënë se në vazhdimsi ka potencuar se nuk do të lejojë korrupsionin dhe nepotizmin në udhëheqjen e tij. Kjo është e domosdoshme të ndodhë, kam biseduar edhe me ministrin. Ne jemi vetë ata në fakt unë kam sjellur edhe kompaninë angleze si iniciativë të vija dhe të kontrolloj procesin e rekrutimit, e dim gjithë ka probleme proces e rekrutimit, në mënyrë të veçantë punësime cilat janë nepotike apo afër partijake të afërme, duhet ndërprehen, duhet t'i japim shansa mundësi njerëzve në mënyrë të barabartë. Veseli tutje ka shtuar se lufta kundër korrupsionit nuk përfundon në një ditë, por kërkon vendime të guximshme, sigurisht ai ministri të kulturës për ta shkarkuar komisionin dhe anuluar vendimin e përzgjedhjes. Lufta kundër korrupsionit nuk është vetëm e drejtë, po del se është edhe e vlefshme. Duhet ta bëjmë gjithë bashkërisht dhe do ta bëjmë. Ky është orientimi jon parsor. Lufta kundër korrupsionit nuk është qëllimi, është mjeti për të arritur të qëllimin që njerëzit kenë një jetë më të mirë. Një zhvillim ekonomik edhe një integrim më të fuqishëm euroatlantik të Kosovës. Kjo do të jetë edhe rruga jonë. Ndërsa ministri në detyrë Kujtim Gashi ka theksuar se ka hyrë në politikë për të ndryshuar gjërat për të mirë, për ta luftuar korrupsionin. Dje unë e kam pranuar një raport nga anëtarët që kanë monitoruar këtë proces dhe pas konsultime dhe në koordinim me kryetarin Kadri Veseli kam vendosur që procesin ta rikthej nga pika 0, për faktin se dua edhe si ministër i kulturës, por edhe si drejtues i këtij institucioni të krijojmë kushte dhe mundësi të barabarta për secilin anëtar që ka konkurruar për drejtor të muzeut. Gashi ka thënë se PDK-ja do të prezantohet me një listë me njerëz të pastër, pa akta akuza dhe që janë të gatshëm ta luftojnë korrupsionin me vepra e jo me fjalë. Ndërkohë, gjatë ditës kryetari i PDK-s Kadri Veseli pati takim me përfaqësues të komunitetit të artistëve dhe punëtorë të trashëgimisë kulturore. Ai tha se nepotizmi është bërë pengesë për artistët e rinj të talentuar edhe në art, ku shpeshherë u mohohen shanset në mënyrë të padrejtë. Por sipas tij, lufta kundër korrupsionit dhe nepotizmit po bën çdo herë më shumë të mundur që rruga e artistëve të mos pengohet nga mungesa e meritokracisë. Nisma Socialdemokrate dhe AKR-ja sot zyrtarizuan marrëveshjen për koalicion. Kandidat i përbashkët i tyre për kryeministër është Fatmir Limaj. Nisma dhe AKR do të garojnë së bashku në zgjedhjet e ardhshme si koalicion. Kjo u formalizua nga kryetarët e partive Fatmir Limaj dhe Bexhet Pacolli. Ata thanë se Limaj është kandidat i përbashkët për kryeministër nga këto dy parti. Kam derin që do të pri listën dhe do të jem kandidat kryeministër këtij boshti për të zgjedhje që do të vinë. I siguroj që ne si grupe politike po ruajmë balancat politike në këtë vend, po ndihmojmë që një alternativë ndryshe, një alternativë e cila do të bazohet dhe do të shpalosë përshtatën e vetë elektorale në çështje thelbësore të rëndësishme për vendin. Qendra e art, falit boshti i mesëm, ose po e quj
ajo pjesa e tretë politike e cila do t'jetë kyçe, do t'jetë e rëndësishme në formimin e qeverisë ardhshme. Koalicioni sapo krijuar mes nismës dhe AKR-s është bërë ditur se do të jetë i hapur për të pranuar edhe parti të tjera. Mirë po, sipas krerëve të këtij koalicioni, gatishmëria është që të hapen për parti dhe grupe të vogla. E Lidhja Demokratike e Kosovës mbajti mbledhjen e dytë të Këshillit Përgjithshëm Drejtues. Për t'i mësuar të rejat e fundit nga kjo mbledhje, flasim tani me gazetarin ton Arton Mulliqi. Arton, a ka përfunduar kjo mbledhje dhe nëse po, cilat janë të rejat, lutem? Përshëndetje, ka në fakt më shumë se gjysmore që ka përfunduar mbledhja e Këshillit Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës, e cila ka zgjatur mbi një orë. Pas përfundimit të mbledhjes, para gazetarëve ka dalur kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, i cili ka njoftuar për diskutimet që janë bërë dhe vendimet që janë marrë në këtë mbledhje të Këshillit të Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kreu i LDK-s ka bërë të ditur se sot në Këshillin e Përgjithshëm është vendosur për kryesinë e re të LDK-s, por jo edhe për kryesinë e ngushtë, pasi që kjo ka mbetur që të zgjidhet në të ardhmen në ditët e ardhshme. Risia e kësaj kryesie të LDK-s është se nga 23 antarë sa kishte, tani ka 33, ndërsa, siç ka thënë Mustafa, është rritur edhe numri i përfaqësimit të grave në kryesinë e re të LDK-s, në mesin e cilave është edhe deputetja më e votuar e kësaj partie, Vjosa Osmani. Kreu i LDK-s Isa Mustafa po ashtu është përgjigjur edhe në interesimin e gazetarëve lidhur me kandidatin ose mandatarin e mundshëm të LDK-s për kryeministër të Kosovës dhe për koalicionin e mundshëm të LDK-s me vetëvendosjen ose me ndonjërin nga partitë e tjera politike. Isa Mustafa ka bërë të qartë qëndrimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës se kjo parti nuk heq dorë në asnjë mënyrë nga posti i kryeministrit për të bërë koalicion me lëvizjen vetëvendosje. Mustafa ka kritikuar po ashtu edhe qëndrimet e deputetëve ose zyrtarëve të vetëvendosjes, të cilat i ka quajtur ultimatume të panevojshme, pasi që tashmë dihet se disa zyrtarë të vetëvendosjes kanë thënë se dita e sotme, eventualisht 2 ditët e fundit të javës, janë koha kur LDK duhet të vendosë përfundimisht për koalicion me këtë parti. Ai ka thënë se LDK nuk varet nga afatet dhe ultimatumet, por këto gjëra duhet të zgjidhen në tavolinë, në bisedime në mes të dy subjekteve politike. Kreu i LDK-s po ashtu ka thënë se sa i përket postit të kryeministrit, nuk ka diskutuar në asnjë takim që ka pasur të shumta deri tash me kreun e vetëvendosjes Albin Kurti dhe ka shprehur rabin se nga kanë dalur këto ide dhe nga kanë dalur këto ultimatume të vetëvendosjes. Sa i përket mandatarit të cilin do të jap Lidhja Demokratike e Kosovës për kryeministër, kryetari i LDK-s ka thënë se për këtë do të vendoset në ditët e ardhshme. Ai ka njoftuar se nesër në orën 11 e ka thirrur mbledhjen e kryesisë së LDK-s për të diskutuar për emrat e mundshëm. Ka thënë se i ka 4 ose 5 emra në cilësinë e kryetarit të LDK-s, të cilët nuk ka dashur t'i tregoj se kush janë. Ka thënë se ata emra kryesia do t'ja propozoj Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s dhe pastaj Këshilli i Përgjithshëm i LDK-s do të vendosë se çfarë do të bëhet dhe cili do të jetë emri i kësaj partie për kandidat për kryeministër të ardhshëm të Kosovës. Për mos zgjedhjen e kryesisë së ngushtë, Mustafa ka thënë se kjo është lënë vendoset edhe pas zgjedhjeve me gjas, pasi që do të dihet më saktësisht se kush do të përfaqësohet në qeverinë e ardhshme dhe në parlamentin e ardhshëm, për çfarë Mustafa ka shprehur bindjen se një gjë e tillë do të ndodhë dhe më pastaj do të vendoset edhe për kryesinë në bazë të përfaqësimit që njerëzit e kësaj partie do ta kenë në qeveri, në kryesinë e kuvendit, por edhe si deputet të zgjedhur. Në mbledhjen e nesërme të kryesisë që është thirrur për orën 11, pritet që të dihet me gjas se kush do të jetë mandatari, ndonse tashmë është e qartë se kjo parti politike nuk e ka të lehtë të vendosë për mandatarin për kryeministër, e këtë e ka bërë të qartë edhe vetë Mustafa, duke thënë se nuk është problem për emra, por siç ka thënë ai për ta zgjedhur më të mirin e mundshëm, e që sipas Mustafës ka të tillë mjaft në LDK, por ata Mustafa ka thënë se duhet ta bindin Këshillin e Përgjithshëm dhe strukturat e LDK-s se janë në gjendje ta kryejnë punën e kryeministrit dhe postin cilin do t'ja u beson partia. Një kronikë të zgjeruar për mbledhjen e sotme të Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s, shikuesit e Televizionit të Kosovës do të kenë mundësi ta ndjekin në edicionet e tjera të lajmeve. Arton, të falenderoj për këtë përmbledhje që bëre.
Ndërkohë, nderuar televizionistë, sonte në RTK në emisionin Politik Debat, i ftuar i Ridvan Berishës është Glau Konjufca nga vendosje. Ai do të jetë përballë analistëve Ramush Tahiri e Beti Musliu. Emisioni fillon në orën 20:10 dhe transmetohet drejt për drejt. Vazhdojmë të tjera zhvillime të ditës, zgjedhjet e parakoshme tashmë janë në prag dhe në këtë situatë edhe partitë politike po bëjnë përgatitjet e tyre. Në kuadër të saj janë edhe aderimet e ndryshme që po ndodhin. Kryetari i Mitrovicës nga AKR-ja kaloi në vetvendosje e ish deputeti Labinot Tahiri kaloi në AK. Kronika në vazhdim sjell disa prej këtyre lëvizjeve. Në kohën kur kuvendi i Kosovës është shpërnda dhe vendi po shkon drejt zgjedhjeve të parakoshme, aderimet e personaliteteve të ndryshme nëpër parti politike janë shtuar. Persona me profesione të ndryshme po u bashkon subjekteve ku ata mendojnë se gjejnë veten dhe u jepet hapësirë më shumë për t'i dëshmuar aftësitë e tyre. Ditët e fundit në Partinë Demokratike të Kosovës kanë aderuar disa personalitete, në mesin e tyre edhe Mirsade Gashi Osmani, e cila është një shkencëtare e re biologe nga Vushtria, që jep mësim në Universitetin e Mitrovicës. Ajo ka zgjedhur këtë parti pasi ka vlerësuar se ky subjekt do të ndërtojë një të ardhme më të mirë për të rinjt e vendit. Këtij subjekti politik, ditë më parë është bashkuar edhe Beari, djali i heroit të Kosovës Gjevat Berisha. Edhe në radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka pasur aderime. Sot pjesë e kësaj partie është bërë pranvera Jupi Hajzeraj, përfaqësuese e Kosovës në Komitetin Zhvillimor të Federatës Evropiane të Atletikës me Selinë Lozan të Zvicrës. Këtij subjekti politik ditë më parë është bashkuar edhe profesori Samet Dalipi e aktori Jeton Zogjani. Ndërkohë aderime ka pasur edhe në lëvizjen vetvendosje. I fundit që është antarësuar është Hakia Bazi nga Fundacioni Rockefeller, si dhe ish ambasadori Sabri Kiqmari. Këto janë vetëm disa nga lëvizjet e fundit të personaliteteve para zgjedhjeve të parakoshme. Sigurisht se aderimet të tjera pritet të ndodhin në ditët në vazhdim. Zgjedhjet u japin mundësi qytetarëve që me anë të votës ta shprehin vullnetin e tyre për kandidatët apo subjektin politik. Për organizimin e zgjedhjeve të parakoshme, data e të cilave pritet caktohet nga presidenti, kryetaria e KQZ-s Valdete Daka thotë se janë të gatshëm, por secili proces ka shpenzimet e veta. E këto shpenzime bëhen edhe më të mëdha kur brenda 2 vitesh Kosova po organizon për herë të katërt proces zgjedhor. Kosova po shkon drejt zgjedhjeve të parakoshme parlamentare pas shpërndarjes së kuvendit. Për këto zgjedhje që pritet të kushtojnë mbi 5 milion euro, KQZ nuk i ka ende mjetet. Megjithatë në këtë institucion thonë se janë të gatshëm të organizojnë ato. Duhet pritur dekretin e presidentit, pra në momentin kur ta kemi këtë dekret, ne do t'i drejtohemi qeverisë me një kërkesë buxhetore, varësisht nga planifikimi jon për koston e zgjedhjeve. Daka thot se KQZ ka filluar disa përgatitje qysh para shpërndarjes së kuvendit. Ne që nga momenti i shpërndarjes së kuvendit, por edhe para asaj, duke pa situatën politike në vend, kemi filluar disa përgatitje të vogla, ashtu të cilat na lejohen me ligj mbi zgjedhjet e përgjithshme. Qytetarët e Kosovës do të votojnë për herë të katërt brenda 2 vjetësh. Në vitin 2017 u mbajtën zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare, të cilat buxhetit i kushtuan mbi 4 milion euro, që i bie rreth 2.1 euro për një votues. Po atë vit, Kosova mbajti edhe zgjedhjet e rregullta lokale. Raundi 1 dhe 2 i zgjedhjeve për kryetar të komunave dhe kuvendeve komunale, Kosovës i kushtuan mbi 7 milion euro, që i bie rreth 3.71 euro për një votues. Në maj të këtij viti, u mbajtën zgjedhje edhe në 4 komuna në veri të vendit, pas dorëheqjes së kryetarëve të cilat buxheti të shtetit i kushtuan 311.000 euro. Ndërkaq, pas shpërndarjes së kuvendit, zgjedhjet e parakoshme parlamentare pritet të mbahen së shpejti. Shuma e saktë e mjeteve financiare që do të shpenzohen ende nuk është përcaktuar. Nga viti 2014 deri më sot, rreth 2.000 kosovarë janë përballur me ligjin për vjedhje të votave dhe keq përdorimeve në proceset zgjedhore. 21 prej tyre janë dënuar me burg, 42 kanë marrë dënime me gjop, derisa 1171 persona të tjerë kanë marrë dënime me kusht. Në Këshillin Gjyqësor të Kosovës thonë se nuk kanë dhëna të sakta për zgjedhjet para vitit 2014, sidomos për zgjedhjet e vitit 2010, ku ndodhen vjedhjet më të mëdha të votave që nga mbarimi i luftës. Kodi penal i Kosovës parasheh veprat penale për çdo kënd që dëmton procesin e votimit, për cilat dënimi është deri në 5 vjet burg.
Ndrojmë tani temë. Mësimdhënësit të cilët janë vetëm me studimet themelore, studimet në nivelin master do t'i kryejnë pa shkëputje nga puna. Këtë e premtuan drejtues të Ministrisë Arsimit. Kjo pasi ata kanë afat deri në vitin 2021 që ta kenë shkallën master nëse duan të mos kenë shkëputje të kontratës së punës. Plani detajuar për këtë çështje do të prezantohet në shtator të këtij viti. Mbi 700 mësimdhënës në Kosovë janë vetëm me shkollim themelor universitar. Me këtë nivel të shkollimit, ata kanë të grumbulluara 180 kredi, që nuk janë të mjaftueshme për të cilësuar si të kualifikuar për mësimdhënie. Me udhëzimin administrativ për normativ mbi kuadrin profesional të arsimit të përgjithshëm, ata janë të obliguar që deri në vitin 2021 t'i përfundojnë studimet master, që të mos u shkëputet kontrata e punës. Por në pamundësi që individualisht mësimdhënësit t'i vijojnë studimet master, Ministria e Arsimit ka krijuar mundësinë që ata të studiojnë nëpërmjet programeve të veçanta, ashtu siç u ishte mundësuar vite më parë mësuesve me shkollë të lartë pedagogjike. 677 mësimdhënës lëndor do të fillojnë studimet master këtë vit akademik, derisa për 58 të tjerë që i përkasin lëndëve në drejtime teknike, do të kërkohet nga Universiteti i Prishtinës që t'u krijojë drejtime adekuate për kryerjen e masterit. Ne këtë emër e kemi dërguar në bordin e AKM-s dhe presim që tash pas pushimit, domethënë që në shtator. Të nderuar teleshikues, kësaj kronike do t'i kthehemi pak minuta më vonë. Lidhemi tani drejt për drejt me selinë e Partisë Demokratike të Kosovës, ku është paralajmëruar konferenca e Këshillit Drejtues të kësaj partie. Lidhemi më njëherë me selinë e PDK-s. I cili po vërteton dhe me tutje për vendimet që morëm tashmë. Mund të them që në fillim që keshëm 2 pika të rendit të ditës. Pika po rendit të ditës ishte zgjedhja e kandidatit të Partisë Demokratike të Kosovës për kryeministër për mandatin e ardhshëm 2019-2023 dhe pika 2 përgatitja për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Do të them që Këshilli Drejtues në mënyrë unanime zgjodhi zotëri Kadri Veselin kandidat për kryeministër të Republikës së Kosovës. Kadri Veseli tani më është një personalitet i dëshmuar, jo vetëm në luftën për liri, në luftën e shqiptarëve të Kosovës, jo vetëm çështjen e baltë së saj, nga iniciatorët e luftës dhe udhëheqësit e saj, por edhe dëshminë e tij për ekspertizën që ka bërë dhe në aktivitetet e tij, dhe në veçantë do të thënë atë institucionale, sekretari i kuvendit për 2 mandate dhe tani edhe sekretari i Partisë Demokratike të Kosovës. Natyrisht se zoti Kadri Veseli sot i prin përpjekjeve konkrete të gjithë neve që kemi për një Kosovë më të zhvilluar, për rënd dhe gësh, për demokraci dhe për një Kosovë të integruar në botën demokratike. Zoti Veseli ka kapacitetin, ka ekspertizën, ka dijen që të jap një shpresë për ndërtimin e një qeverisje ku qytetarët e Kosovës, që të gjithë, veçantë rinia jonë, do t'i besojë të ardhmën së vendit tonë. Nëni të them që ne sot kemi zgjedhur një njeri i cili ka shpallur luftë pa kompromis, luftës së korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe dukurive tjera negative në shoqëri. Natyrisht zoti Veseli do ta bëjë kujdesin dhe programin e tij qeverisës, edhe për rinin, edhe për vjetrin, edhe për bujkun, edhe për mjekun, edhe për mësimdhënësin dhe cilin do tjetër. Në krahët e tij do të jenë njerëzit e Partisë Demokratike të Kosovës, do të jenë njerëzit e Republikës së Kosovës, ekspertiza dhe dija e tyre pa kufizuar vetëm në Partinë Demokratike të Kosovës. Veprimet e tija, tani më kanë treguar që janë të guximshme, ka bërë veprime të guximshme për reformim, edhe në Partinë Demokratike të Kosovës, po edhe në skenën politike. Natyrisht që veprimet e tilla do të vazhdojnë në matutje, ne do të jemi të kujdesshëm që premtimet do të jenë të realizuara dhe do të ndodhë një ndryshim pozitiv për Kosovën dhe tabën e vet. Ne jemi bindur që zoti Veseli ka bërë shumë, ka bërë Partia Demokratike shumë për vendin gjatë viteve të shkuara, natyrisht. Edhe lëshimet jemi të gatshëm që t'i korrektojmë, jemi të gatshëm që të marrim përgjegjësitë për të ndërtuar të ardhmen, dhe jemi të gatshëm që të bëjmë një kartë të plotë konkurrente me gjithë partnerët tanë politik Kosovë. Ne me gjithë e kemi të ardhmen në përbashkët, në vendin tonë të dashur, në kombin tonë të njëjtë dhe në sunimet tonë për shtet të lirë demokratik për këto botës së lirës. Ne besojmë shumë që zoti Veseli do të jetë kryeminist i ardhshëm, në mbi të gjitha besojmë që premtimet e tij do të jenë të realizueshme për çdo qytetar të Republikës së Kosovës. Kemi parë këtë ditë që kanë filluar edhe koalicionet parazgjedhore. A ka diskutuar PDK-ja me ndonjë parti për koalicion parazgjedhor? Partia Demokratike e Kosovës hyn në këtë garë zgjedhore, me bindje që do të fitojë zgjedhjet, do të jetë partia e parë politike në vend. Ne do të jemi në bashkëpunim edhe me parti tjera politike për kryimin e vendit, por me këto parti të cilat kanë pretendime më të mëdha se 5% të t'i quaja.
nuk kemi menduar ende që të bëjmë koalicione zgjedhore, por ajo që kemi menduar është që ne do të jemi dhe i ftojmë gjithë ta provojmë forcën tonë politike, ta provojmë legitimitetin ndërkombëtar, qytetar dhe pastaj të shohim se si mund të bëjmë punë më të mirë për vendin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kemi ndjekur drejt për drejt konferencën e Partisë Demokratike të Kosovës, nderuar teleshikues, ku është nominuar kandidati zyrtar i kësaj partie për kryeministër të Republikës së Kosovës në zgjedhjet që janë në Prag, ai është Qendrore Veseli. Ndërkohë, vazhdojmë tutje me kronikën që ishim duke ndjekur pak më përpara, ku mësimdhënësit të cilët janë vetëm me studime themelore, studimet në nivelin master, do t'i kryejnë pa shkputje nga puna. Këtë e premtuan drejtues të Ministrisë së Arsimit. Kjo pasi ata kanë afat deri në vitin 2021 që të kenë shkallën master, nëse duan të mos kenë shkëputje të kontratës së punës. Plani i detajuar për këtë çështje do të prezantohet në shtator të këtij viti. Mbi 700 mësimdhënës në Kosovë janë vetëm me shkollim themelor universitar. Me këtë nivel të shkollimit, ata kanë të grumbulluara 180 kredi, që nuk janë të mjaftueshme për të cilësuar si të kualifikuar për mësimdhënie. Me udhëzimin administrativ për normativ mbi kuadrin profesional të arsimit të përgjithshëm, ata janë të obliguar që deri në vitin 2021 t'i përfundojnë studimet master, që të mos u shkëputet kontrata e punës. Por në pamundësi që individualisht mësimdhënësit t'i vijojnë studimet master, Ministria e Arsimit ka krijuar mundësinë që ata të studiojnë nëpërmjet programeve të veçanta, ashtu siç u ishte mundësuar vite më parë mësuesve me shkollë të lartë pedagogjike. 677 mësimdhënës lëndor do të fillojnë studimet master këtë vit akademik. Derisa për 58 të tjerë që i përkasin lëndëve në drejtime teknike, do të kërkohet nga Universiteti i Prishtinës që t'u krijojë drejtime adekuate për kryerjen e masterit. Ne këtë emra i kemi dërguar në bordin e AKM-s dhe presim që tash pas pushimit, domethënë që në shtator në mbledhjen e parë të formohet një komision i përkatës që do të verifikojë këto të dhëna dhe të vendoset pastaj tutje se kur do të fillojnë ta programin përkatës për të përmbushur kreditin mjaftueshëm. Në përkrahje të mësimdhënësve është edhe Sindikata e Bashkuar e Arsimit. Ata dhënien e kësaj mundësie mësimdhënësve me 180 kredi e cilësojnë pozitive në avansimin akademik të stafit arsimor. Nëse kjo nuk ndodh, ne do të reagojmë dhe do të përpiqemi dhe do të bëjmë shmas që këta njerëz të ruajnë vendet e punës, sepse po them nuk janë fajtorë, sepse në kohën e tyre ishte shkollimi mjaftueshëm. Ky fakulteti ashtu quajtur 3 vjeçar, sipas edhe rregullave të Bolonjës dhe rregullave tjera, po them, por unë e them me plot gojen, edhe ky është një dëshmi se janë bërë eksperimente të cilat po na kushtojnë tani me arsimin e Kosovës. Mësimdhënësve me studime themelore, drejta e tyre e punës umbrohet me udhëzimin administrativ për periudhë 3 vjeçare 2018-2021. Më 30 gusht është dita ndërkombëtare e personave të pagjetur. Kosova numëron edhe rreth 1600 persona të humbur nga lufta e fundit në vend. Kosovës ende i mungojnë edhe 1650 persona nga lufta e fundit. Institucionet vendore gjithmonë deklarojnë se adresa e mbetjeve mortore është në Serbi, por që këta të fundit nuk po i hapin arkivat ushtarak Jugoslav, ku besohet që janë të dhënat. Flasim në ndërgjegjjen e autoriteteve të Serbisë dhe presim nga faktorët ndërkombëtar që të ushtrojnë tresni të këto autoritete për të ofruar informacion për sëtarët tanë të zhdukur gjatë luftës. I kemi gjithë këto viktima, gjithë këtë gjenocid, gjithë këto masakra, duhet jemi më të zëshëm, por në njëjtën kohë duhet mi falenderoj të gjithë ata që po na ndihmojnë. Këto deklarata u dhanë me rast në shpalosjes së aktiviteteve që do të mbahen më 30 gusht në ditën ndërkombëtare të pagjiturve, e që do të fillojë me marshin i cili këtë vit ka moton 20 vjet dhimbje, pritje dhe krenari. Të bëhen për komunat e Kosovës nga organizatat të cilat janë anëtarë të Këshillit Koordinues për personat e pagjitur, Qendrore, Gjakov, Mej, Drenas, Fush Kosovë, do të thotë sigurisht edhe në Krusht e Madhe, edhe Suarek. Në konferencë, Jaja Luka foli edhe për identifikimin e 7 mbetjeve mortore, për të cilat tha se do t'i dorëzohen Komisionit të Malit të Zi, sepse 5 nga ta janë malazez. Sipas Lukës, Serbia është duke dashur ta politizoj edhe këtë çështje, duke i quajtur ata serb.
Vdiq në Zagreb në moshën 77 vjeçare veprimtari i njohur Mikel Kuzhnini. Për shkak të ngritjes së flamurit kombëtar më 1968, ai u përndoq dhe u shtrënguat shpërngulengën në Kroaci. Mikeli bashkë me vllain e tij binjak Simonin dhan kontribut të rëndësishëm në ndërtimin e idealeve kombëtare. Si themelues dhe ideator i lidhjes shqiptare në botë, ai organizoi shqiptarët rreth një shtylle të fuqishme kombëtare. Bashkë me vllain Simonin strehuan të përndjekurit nga Kosova, delegat, veprimtar, student dhe pjesëtar të UÇK-s. Mikeli është bartës i shumë mirënjohjeve prej të cilave dhe asaj të shtetit shqiptar në deri i kombit. Ceremonia mortore përcjellse mbahet të hënën në varrezat Mirogojt Zagrepit në orën 15, kurse varrimi i ndjerit bëhet të mërkurën më 28 gusht në orën 14:30 në qytetin e Prizrenit. Ishte gjithçka për këtë edicion Qendrore Live, me të nderuar televizionist. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.